Nxënësit 15 vjeçar nga Maqedonia e Veriut janë pothuajse 4 vjet pas krahasuar me bashkëmoshatarët të vendeve anëtare të Organizatës për Bashkëpunim Ekonomik dhe UNICEF, tregon hulumtimi i kësaj organizate. Me rezultat mesatar prej 384 pikve, rezultatet janë më të ulta se në vendet fshinje. Shqipëria me 427 pik dhe Mali i Zi me 411 pik, dërsa pak më të lartë se Kosova me 378 pik. E pyetëm kryetarin e Sashkut Jakim Nedelkov se në bazë të cilave kritere kërkojnë rritje të pagave. Ata parametra ne nuk i dim si bazë për llogaritjen e rritjes së pagës në sferën e arsimit. Sigurisht i marrin parasysh parametrat, sa janë pagat në arsim në krahasim me shtete fshinje, si dhe trendi i rritjes së pagës minimale në nivel kombëtar, me çka pagat tjera që janë mbi minimale nuk rriten. Nga UNICEF dhe Organizata për Bashkëpunim Ekonomik dhe Zhvillim, thonë se disa nga arsyet për tendencat negative në arsimin ton janë kriteret për zgjidhje të kandidatëve për mësimdhënës të rinj, që kanë dituria akademike dhe aftësi për mbajtjen e ligjëratave cilësore, janë shumë të ulta dhe mësimdhënësit nuk kanë mjaftueshëm mundësi për zhvillim të vazhdueshëm profesional në krahasim me kolegët e tyre nga rajoni. Ndryshimi i planeve mësimore dhe rritja e motivimit të punëtorëve në arsim, kështu që në bazë të kësaj ata kërkojnë edhe student adekuat që do të jenë me mesatare të lartë. Por me këto paka vështirë që të motivonin nxënësit e shkollave të mesme të regjistrohen në fakultetin pedagogik. Kryetarja Odës së psikologëve Mariana Jovanovska Stojanovska nuk pajtohet se vetëm paga mund të krijojë kuadro cilësor. Ai që ka vendosur të punojë si arsimtar, duhet para së gjithash ta dojë profesionin, tha ajo. Kur jemi te kuadrot, ajo thot se me të vërtet ka punëtor në arsim që janë të përkushtuar në procesin edukativo-arsimor, por në rrjetet sociale shpeshherë mund të shohim fotografi të pahishme të punëtorve në arsim, deri te të cilat kanë qasje nxënësit dhe arsimi duhet të izolohet nga personat e tillë. Dhe kur në mes të grurit ka diçka të prishur që nuk duhet, që duhet të shoshitet, të pastrohet, unë nuk e di se si mbeten edhe më tutje aty të punojnë në atë vend pune, me shumë gjasa ashtu edhe i kanë fituar. Në 4 vitet e fundit, paga në arsim është rritur për 10% në arsimin fillor dhe të mesëm, ndërsa në arsimin e lartë për 5%. Gjatë ditës së sotme, ministri Arber Ademi me kryetarin e Sashkut Jakim Nedelkov u takuan në lidhje me grevën e paralajmëruar për më 11 nëntor. Në përpjekje për të arritur marrëveshje për përqindjen e rritjes së pagave, nuk është arritur marrëveshje, por është paralajmëruar se do të mbajnë edhe një takim nga fundi i javës.